Opa, po ti edhe haxhin e bone në bërë. Hajde hini mrena se keni muftu. Këtës me motur. Për hajrë ke mu i shetë janë mazajnë nërë. Amin, Tahir. Amin. Për hajrë, e dhe ty e. Marre bre, duhet me ju ardhë bre. Ramazanit dush pak më koni qetë, e jo si të bon kështone. Qetësajo pa. Që. Ja, bom. Pa azon me të parëndit. Pa hajrë inshallah. Ej, a po qohesh? Ham bre bab, edhe ti së durove mo. Edhe se kanë mejtë po të Qaj të e bërë, qka të madhe vladhe, alaj para dit? Vesh, të vejtëve vladhe se, a di qka ti nuk e pit duhanin, ta kështë e pit duhanin, a të kështë e kalzunit ti masanej. Ljumë kush e ma, e mjera aj që e prish. Hetë se rriti pa kafe dojnë, po kër i kini jetin e fort, ta letëson vla. Mira, mira është qërë. Shaka në pas dikështu e, a do më në lënë pa iftara? Po jam të agjeru, be bab, edhe këtë mund jam të sha, sa ma orët jam të nejtë. Mehmet, Ramazani për ju, Zotin e rujtë. Qfar të më lërizi, bre? Qfar të më lërizi? Revani dhe une, andit Elma? Ja, ta më lërizi. Që keni fillu ju, shpirtin keni me mangër të në mujen. Ramazani, do në gurve qartë. Ne, valla po. Po, në bërë me mërësa shkurgjohë, veç bëjt o kështu thjesht. Hes mërësa, ta gjegi këtë drumë. Po, në bërë me mërani. Arkibona e salat në i të shkënë. Kret janë të bome, hajde hesni. Mas ma babaj ma adorin, hajde hesni, janë ishti para iftarë të kishtë me më thonë mu, hajde hesni. Hajde dullo, hajde. Ko po shkoni, bre? Sa s'ka kriz dhe qëtopi? Po shkëm nga me kriz. Goka, mosëm korit një dakikën e fundit. Kështë përlu një pari, ti a unë? Ti ke përpasi, ti mos a firin. Hajde, op. Eh, se shtu.